Të dashur qytetarë dhe qytetarë që ndiqni këtë seancë, zonja deputete, zotëri deputet, kryetare e seancës, kryetare e parlamentit, së pari jam këtu në emër të qindra mira qytetarëve shqiptarë, të cilve me mekanizmat më kriminale të hapura dhe nëndor ju konfiskue vota dhe vullneti i tyre i lirë. Farsa elektorale 2014 do hyjë në histori si faqja më e zezë në Europë pas rënjes së Perdës së Hekurt. Në këtë fars, e cila pati si fitimtar narkoshtetin dhe kartelet e drogës, narkoqeveria e Dirams për herë të parë në 32 vite përdori zarfin elektoral me 50.000 lek për çdo pensionist 683.000 gjithsejt, sikundër shpalli dhe realizoi rritje rrogash në mes të fushatës elektorale me qëllimin e vetëm blerën e votës. Në këtë fushatë elektorale, për të gjitha ata të cilët thonë se rezultati ishte i thellë dhe bëjnë avokatine me gakrimit elektoral, u them vetëm kaq. Partia e blerjes votës, aleati kryesor i kësaj partie, Tom Doshi, rriti mbështetjen e saj me zarfat në dorë 240% apo 2.4 herë. Sigurisht, Tom Doshi nuk ka asnjë të qintën e pasurive që administron Edi Rama, nuk ka asnjë të mitën e mekanizmit shpërndarjes parave që disponon Edi Rama. Dhe në këtë kontekst, blerë si bej madhi votave në ndorë është Edi Rama me ministrat e ti të krimit. Ata të cilët besojnë se blerja ishte po joja tilë sa dëshoj rezultatin, u them se vetëm sa mbroni blerjen dhe kontrolin e votimeve nga qeveria. Në rast se Tom Doshi rriti me 240% blerjen, po Edi Rama me sa përqind e rriti, duke shpërndar 33 milion euro zarf ditën për drek tek 678 pensionistë.